Më më vë ai që gjithë e bane. La familia. Jo filma Corleone. Thujem bab. Thujem bës. Thujem një Berlusconi, bre. Ah, baba bos. Baba bos. Baba Berlusconi. Thirëm një more Berlusconi. Unë i bëj hitet. 4 stagjoni. Do më thonë edhe pizza bëj. A e meritoj një dis? Ki drejt so fair. Ti në Katun, unë Paris. Do më thonë, unë jam Paris, jo në Katun. E, asë, ku i ke gjetë? O e nërë, posh mua, asë zdi. Ha, mirë bo. Kesh ka e thamë një gjonë, po përës të gjithë, po. Prej shtetin shtetë, profesor i gjeografisë e boj që 20 vjetë. Do më thonë profesor i gjeografisë, ha? Okej. Okay. Si që tash me janis, parlamentin e Shqipnis. Unë e kam në derë të shpis. E pas ka parlamentin derë të shpis. Ka i shi. Po dhe. Para mas koncertit më përcjell... Me përcjellje të policis. Ashtë që pashtë? Krejt ata që dojnë, krejt ata që vesin, nuk munden me mpa prej perdeve të Mercedesi. Paret nuk hargjojnë, veç që ndruhet thesi, njerëzit e mi nuk marrin njerëz të mi, veç shesin. O, shumë falimderit, o, Duart Trokitni, o, falimderit shumë.